Suria, En-Nisa, Medinase, 176 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. O njerëz, friksojuni Zotit tuaj, i cili ju krijoi prej një njeriu, ndërsa prej atij krijoi bashkëshorten e tij, kurse prej këtyre të dyve krijoi shumë meshkuj e femra. Dhe friksojuni Allahut me emrin e të cilit ju kërkoni të drejtat e ndërsjella dhe ruani lidhjet farefisnore. Se vërtet, Allahu është për herë mbikëqyrës mbi ju. Jepuni pasurin jetimëve, mos u andërroni sendet e tyre të mira me tuaja të këqija. Mos e harxhoni pasurin e tyre duke e përzier me pasurin tuaj, se kjo, me të vërtet, është gjynah i madh. Nëse keni frikë se nuk bëni drejtësi ndaj jetimëve, atëhere martohuni me ato gra që ju pëlqejnë, me dy, me tri, apo me katër. E, nëse friksoheni se nuk do të jeni të drejtë ndaj të gjithave njësoj, atëhere mjaftohuni me një grua ose me atë që e keni në pushtetin tuaj. Në këtë mënyrë do t'i ruheni pa drejtësis më lehtë. Dhe jepuni me gjithë zemër grave tuaja dhuratën e kurorëzimit. E nëse ato u falin me dëshirën e vetë diçka prej atyre dhuratave, pranojeni atë pa frikë dhe me kënaqësi. Mos e lini në dorë të paaftëve me ndërisht pasurin tuaj që Allahu ju a ka dhënë si mjet jetese për ju. Ushqejini dhe vishini ata prej saj dhe u thoni atyre fjalë të mira. Vërini në provë jetimët, derisa të bëhen për martesë. Nëse vëreni se janë pjekur, atëhere jepuani pasurinë e tyre. Mos nxitoni në shpenzimin e pasurisë së tyre në mënyrë të panevojshme dhe para se ata të rriten. Kush është pasanik, le të përmbahet në marrjen e pasurisë së tyre. E në qoftë se është i varfër, le të harxhoj aq sa është e arsyeshme dhe e drejtë. Kur t'ju adorzoni pasurinë e tyre, bëjeni këtë në praninë të dëshmitarve. Allahu është i mjaftueshëm si llogaritës. Meshkujve u takon pjesë nga ajo që u a kanë lënë prindrit dhe të afërmit, por edhe femrave u takon pjesë nga ajo që u a kanë lënë prindrit dhe të afërmit, qoftë ajo pak apo shumë, si pjesë e caktuar dhe e detyruar. E kur në ndarjen e trashëgimisë të jenë të pranishëm farefisi i largët, jetimët dhe të varfrit, udhuroni edhe atyre diçka dhe thuaju një fjalë të ëmbla. Le të druajnë nëse ata lën pas vetes fëmijë të mitur, duke u brengosur për ta. Le të kenë frikë Allahun dhe le të flasin drejt. Vërtet, ata që shpenzojnë pasurinë e jetimit pa të drejtë, vetëm mbushin barkun e tyre me zjarr dhe ata do të digjen në zjarrin flakërues. Allahu ju urdhëron për trashëgimin tuaj. Mashkullit i takon aq sa pjesa e dy femrave. Nëse trashëgimtar janë dy e më tepër femra, atyre u takojnë 2/3 nga trashëgimia. Nëse është një femër, i takon gjysma e pasurisë, e për çdo njerin prind të të vdekurit, u përket 1/6 nga pasuria e trashëguar, nëse i vdekuri ka lënë fëmijë. E nëse nuk ka fëmijë, e trashëgojnë prindrit dhe nënës i bie 1/3. Nëse i vdekuri ka vëllezër, nënës e tij i bie 1/6 pas kryerjes së testamentit të lënë dhe larjes së borxhit. Ju nuk e dini se cili është më i afërt për ju nga dobija,
prindri tuaj apo fëmijët tuaj. Ky caktim është nga ana e Allahut. Pa dyshim, Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Juve ju takon gjysma e pasurisë nga ajo që kanë lënë bashkëshortet tuaja, nëse ato nuk kanë fëmijë. Por nëse kanë fëmijë, ju takon 1/4 e asaj që kanë lënë ato, pasi të kryhet testamenti e të lahet borxhi. Në qoftë se nuk keni fëmijë, atyre grave u takon 1/4 e pasurisë që keni lënë. E nëse keni fëmijë, atyre u takon 1/8 nga ajo që keni lënë, pasi të kryhet testamenti e të lahet borxhi. Nëse i vdekuri, qoftë burr ose grua, është pa prindër dhe fëmijë, por ka vëlla ose motër prej nënës, atëhere çdo njerit prej tyre u takon 1/6. E nëse ka më shumë nga ata, atëhere marrin pjesë bashkërisht në 1/3 e pasurisë, pasi të kryhet testamenti e të lahet borxhi, duke mos e dëmtuar askënd. Kjo është porosia e Allahut. Allahu është i gjithdijshëm dhe shumë durues. Këta janë kufijt e caktuar prej Allahut. Atë që i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, ai e shpije në kopshte në për të cilët rjedhin lumenjë dhe ku do të qëndroj për herë. Kjo është fitorja e madhe. Ndërsa, atë që nuk i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij dhe shkel kufijt e vën prej tij, Allahu e shpije në zjarr, ku do të qëndroj për herë dhe për të ka ndëshkim poshtërues. Për ato gra tuaja që bëjnë kurvëri, kërkoni që të dëshmojnë për këtë gjë 4 vet prej jush. Nëse dëshmojnë për këtë gjë, i mbani ato në shtëpi derisa tu vi vdekja ose derisa Allahu tu jap atyre rrugdalje tjetër. Dhe ata të dy prej jush që kanë bërë këtë punë të turpshme, i ndëshkoni që të dy. E nëse pendohen dhe përmirësohen, u ahiqni dënimin, se Allahu e pranon pendimin dhe është mëshirues. Allahu është pranues i pendimit vetëm për ata që bëjnë ndonjë të keqe nga padituria dhe pendohen shpejt. Pra, këtyre Allahu u pranon pendimin. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Nuk pranohet pendimi i atyre që vazhdimisht bëjnë të këqija. E kur u afrohet vdekja, atëherë thonë: unë tani me të vërtet po pendohem. As për ata që vdesin duke qenë jo besimtar. Për këta, ne kemi përgatitur dënim të dhëmshëm. O besimtar, nuk ju lejohet të bëheni përdhunisht trashëgimtar të grave dhe mos i pengoni ato me qëllim që t'ua merrni një pjesë nga dhuratët që ua keni dhënë, përveç nëse bëjnë gabime sheshazi. Jetoni e silluni mirë me to. Në qoftë se ato nuk ju pëlqejnë aq shumë, duroni. Sepse është e mundur që juve të mos ju pëlqej diçka, por që Allahu në atë do t'ju sjell shumë të mira. Në qoftë se dëshironi të ndërroni grua, duke e lëshuar njërën për të marrë një tjetër, asaj që i keni dhënë pasuri, mos i merrni nga ajo pasuri asgjë. A do ta merrnit atë padrejtësisht, duke bërë gjunah të qartë? Si do t'ia merrnit atë dhurat, kur ju i jeni dhënë njëri tjetrit dhe kur ato kanë marrë nga ju best fort? Mos i merrni ato gra që kanë qenë grat e baballarëve tuaj, përveç rasteve që tashmë kanë kaluar. Vërtet, kjo është vepër e keqe dhe rrugë e shëmtuar. Ju ndalohet martesa
me nëna tuaja, me bia tuaja, me motra tuaja, me halat tuaja, me tezet tuaja, me bijat e vëllezërve dhe bijat e motrave, me nënat, grat që ju kanë dhënë gji, me motra tuaja që kanë thithur prej një gjiri, me nënat e grave tuaja, me vajzën e gruas suaj që gjendet nën kujdestarin tuaj, nëse me atë grua keni pasur marrëdhënie bashkëshortore. E nëse nuk keni pasur marrëdhënie bashkëshortore, atëhere nuk ka pengesa. Ju ndalohet martesa me gratë e bijve tuaj dhe t'i bashkoni dy motra, përveç rasteve që tashmë kanë kaluar. Pa dyshim, Allahu është falës dhe mëshirë plot. Ju ndalohet martesa edhe me gratë që gjenden nën kuror, përveç atyre që i zini robresha. Ky është urdhri i Allahut. Ju janë lejuar të tjerat me kusht që t'i kërkoni me pasurin tuaj për martesë e jo për jetë të përkohshme. Grave me të cilat kaloni jetë bashkëshortore, jepuni dhuratat e detyrueshme për jetesë. S'ka gjunah për ju me pëlqimin e të dyja palve që ta shtoni apo ta paksoni sasin e dhuratës së premtuar, se Allahu me të vërtet është i gjithdijshëm dhe i urtë. Cili do nga ju që nuk mund të martohet me gratë lira besimtare për shkaqe të vështira materiale, le të martohet me një vajzë besimtare që gjendet nën pushtetin tuaj, robresh, e Allahu e di më së miri besimin tuaj, se jeni nga njeri tjetri. Martohuni me to me lejen e pronarve të tyre. Jepuni dhuratat si është e zakonshme për gratë ndershme, e jo imorale të hapura apo të fshehta që jetojnë me dashnor. Nëse ato, pasi të martohen, bëjnë kurvëri, dënimi i tyre është për gjysmë me dënimin e grave të lira të pamartuara. Kjo është për ata nga ju që kanë frikë se do të bëjnë gabim kurvëri. Nëse përmbaheni, kjo është edhe më mirë. Allahu është falës dhe mëshirë plot. Allahu dëshiron që t'ju sqaroj, t'ju udhëzoj në rrugën e të dërguarve të mëparshëm dhe t'ju apranoj pendimet tuaja. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Allahu dëshiron që t'ju apranoj pendimet tuaja, por ata që jepen pas epsheve dëshirojnë që të largoheni krejtësisht nga udha e drejtë. Allahu dëshiron që t'ju alehtësoj barrët, pasi njeriu është krijuar si një qenie e pafuqishme. O besimtar, mos e përvetësoni pasurinë e njëri tjetrit në mënyrë të palejueshme, përveç rastit kur ajo është tregëti me pëlqim të dyanshëm, dhe mos e vritni veten dhe njëri tjetrin. Vërtet, Allahu është i mëshirshëm me ju. Këdo prej jush që e bën këtë përdhunisht dhe pa drejtësisht, ne, pa dyshim, do ta hedhim në zjarr. Kjo është shumë e lehtë për Allahun. Në qoftë se ju u shmangeni gjunaheve të mëdha që ju janë ndaluar, ne do t'ju afalim gabimet tuaja të vogla dhe do t'ju shpijem në një vend të nderuar. Mos i lakmoni ato gjëra me anë të cilave Allahu i ka bërë disa nga ju të dallohen mbi të tjerët. Meshkujt do të kenë pjesë prej asaj që kanë punuar, e po ashtu edhe femrat do të kenë pjesë prej asaj që kanë punuar. Kërkoni prej Allahut nga mirësitë e tij. Vërtet, Allahu
është i dijshëm për çdo gjë. Gjithkujt, ne i kemi caktuar trashëgimtarët për çdo gjë që lën prindërit ose të afërmit, ndërsa atyre me të cilët keni bërë marrëveshje, i jepuni pjesën e vet. Sigurisht që Allahu është dëshmitar për çdo gjë. Meshkujt kanë autoritet mbi gratë, me që Allahu u ka dhënë disa cilësi mbi ato, dhe me që ata shpenzojnë për mbajtjen e tyre. Gratë mira janë ato të dëgjueshmet, që ruajnë fshehtësit që ka urdhëruar Allahu. Sa i përket grave që ju i druheni mos bindjes dhe sjelljes e keqe nga ana e tyre, këshillojini, e nëse kjo zbën dobi, mos i pranoni në shtrat, dhe në fund i rrihni ato lehtas. Por, nëse ato ju binden, atëhere mos i ndëshkoni më. Allahu me të vërtet është i lartësuar dhe i madhëruar. Nëse i druheni ndarjes midis burrit e gruas, atëherë caktoni një ndërmjetës nga ana e burrit dhe një nga ana e gruas. Në qoftë se ata dëshirojnë paqësim, Allahu sjell marrëveshje midis tyre. Allahu me të vërtet është i gjithdijshëm dhe i di të gjitha qëllimet. Adhuroni Allahun dhe mos i shoqëroni atij asgjë në adhurim. Silluni mirë me prindërit, të afërmit, jetimët, të varfrit, fqinjët e afërt dhe të largët, me atë që keni pranë, me udhëtarin që ka mbetur ngushtë, dhe me ata që janë robër nën pushtetin tuaj. Në të vërtet, Allahu nuk i do njerëzit arrogant e mburravec, e as ata që janë koprac, të cilët kërkojnë që edhe të tjerët të bëhen koprac dhe fshehin atë që ua ka dhuruar Allahu nga mirësit e ti. Ne kemi përgatitur për mohuesit në dëshkim poshtrues. Ai nuk i do as ata që ndajnë nga pasuria e tyre sa përsyje faqet të botës, dhe që nuk e besojnë Allahun e as ditën e kiametit. Ai që ka për shok djalin, dihet sa shok i keq është. E çdëm do të kishin ata sikur të besonin Allahun dhe ditën e kiametit dhe të ndanin nga pasuria që u ka dhënë Allahu. Allahu di çdo gjë për ta. Vërtet, Allahu nuk dëmton as kënd, as një grim. Por, nëse dikush bën mirësi, Allahu ja shumë fishon atë dhe i jep shpërblim të madh. Si do të bëhet kur prej çdo populli të sjellin dëshmitar dhe të sjellin ty, o Muhammed, për dëshmitar mbi të gjithë ata? Atë ditë, ata që nuk kanë besuar dhe që nuk i janë bindur të dërguarit, do të dëshironin të rrafshoheshin me tokën, por Allahut nuk mund t'i fshehin asnjë fjalë. O besimtar, mos u falni kur jeni të dehur. Prisni të kthjelloheni e të dini se ç'flisni. As kur jeni të papastër, gjynyb, përveç se nëse jeni duke udhëtuar, derisa të laheni, dhe nëse jeni të sëmur, ose gjendini në rrugë, ose keni kryer nevojë natyrore, ose keni bërë marrëdhënie me gra dhe nuk gjeni ujë, atëherë fërkoni fytyrën dhe duar tuaja me dhe të pastër. Allahu me të vërtet është shlyes dhe falës i gjunaheve. A nuk i sheh ti, o Muhammed, ata që ju është dhënë një pjesë prej libri? Ata e ndrojnë të mirën me të keqen dhe dëshirojnë që edhe ju të humbisni rrugën e drejtë. Allahu
i di më së miri armiqt tuaj. Allahu mjafton si mbrojtës për ju. Allahu mjafton si ndihmës për ju. Në mesin e hebrejve, ka nga ata që i nxjerrin fjalët nga konteksti i tyre dhe i thon profetit: dëgjuam, por nuk të bindemi. Dhe dëgjo, mos dëgjofsh. Dhe Raina, duke shtrembëruar shprehjet me gjuhën e tyre dhe duke shpifur për fen. Po sikur ata të kishin thënë: dëgjuam dhe u bindëm. Dhe dëgjo, e shikona neve, kjo do të ishte më e mirë dhe më e drejtë për ata. Allahu i mallkoi ata për shkak të mohimit të tyre, prandaj ata nuk besojnë, përveç një numri të vogël. O ju, të cilëve ju është dhënë libri, besoni atë që kemi zbritur si vërtetues të asaj që keni në duar, para se t'ju afshim fytyrat e t'ju akthejmë prapa, ose t'ju mallkojmë ashtu si që mallkuam shkelësit e sabatit. Urdhri i Allahut do të zbatohet, do e mos. Vërtet, Allahu nuk fal që të adhurohet dikush apo diçka tjetër veç atij, por gjunahet e tjera më të vogla i afal kujt doj. Kushdo që i bën shok Allahut në adhurim ka bërë gjunah të të mërshëm. A nuk i ke par ata që e kujtojnë veten të dëlir? Jo, Allahu dëlir këtë doj dhe askush nuk do të pësoj as pa drejtësim më të vogël. Shiko si shpifin ata gënjeshtra kundër Allahut. Mjafton kjo shpifje si gjuna i qartë. A nuk i ke par ata që u është dhënë një pjesë e librit? Besojnë në idhuj dhe hyjnë të rreme dhe thonë për jo besimtarët: këta janë në rrugë më të drejtë se ata që besojnë. Këta janë ata që i ka mallkuar Allahu, dhe ati që e mallkon Allahu nuk do t'i gjendet ndihmues. A do t'ken ata ndonjë pjesë të pushtetit? Nëse është kështu, ata nuk do t'u jepnin njerëzve as sa puçërza e bërthamës. A mos i kanë zili njerëzit për çfaru ka dhuruar Allahu nga të mirat e veta? Ne u dham pasardhësve të Ibrahimit librin e urtësin, si dhe një pushtet të madh. Disa prej tyre e besuan atë, e disa ju shmangën ati. Për ata mjafton xhehenemi përcëllues. Ata që s'besojnë në shenjat tona, ne padyshim do t'i djegim në zjarr. Sa po t'u digjet lëkura, ne do t'u androjmë atë me lëkur tjetër për të përjetuar dënimin. Me të vërtet, Allahu është i plot fuqishëm dhe i urt. Sa për ata që besojnë dhe punojnë vepra të mira, ne do t'i shpijem në kopshte, në për të cilat rjedhin lumej dhe ku do të banojnë për gjithmonë. Ata do të kenë bashkëshorte të pastra dhe ne do t'i shpijem në hije të dendura. Allahu ju urdhëron që amanetet t'ju aktheni atyre që u përkasin, dhe kur të gjykoni midis njerëzve, të gjykoni drejt. Vërtet, Allahu ju këshillon mrekullueshëm, dhe vërtet, Allahu dëgjon çdo gjë dhe vështron të gjitha punët. O besimtar, bindjuni Allahut, bindjuni të dërguarit dhe atyre që drejtojnë punët tuaja. Nëse nuk pajtoheni në ndonjë gjë, drejtojuni Allahut dhe të dërguarit. Nëse besoni Allahun dhe ditën e kiametit, kjo për ju është më e mira dhe shpjegimi më i bukur. A nuk i ke parë ti, o Muhammed, ata hipokrit
që pohojnë se kanë besuar në atë që të është shpallur ty dhe profetëve të tjerë para teje? Ata kërkojnë gjykimin e zotave të rrem, ndërkohë që janë urdhëruar ti mohojnë ato. Djalli dëshiron që ti nxjerr ata krejtësisht nga udha e drejtë. Po kur u thuhet atyre, ejani tek ajo që ka shpallur Allahu dhe tek i dërguari, i sheh hipokritët se si largohen prej teje me neveri. Si do t'jetë gjendja e tyre kur ti godas fatkeqësia për shkak të asaj që vetë kanë punuar e të vinë te ti, duke u betuar në Allahun e duke thënë: ne kemi dashur vetëm të bëjmë mirësi dhe pajtim. Këta janë ata për të cilët Allahu e di se çka në zemrat e tyre. Largohu prej tyre, këshilloj dhe thuaj u fjalë që i prekin në zemër. Ne i kemi nisur të dërguarit vetëm me qëllimin që njerëzit me lejen e Allahut të binden atyre, dhe në qoftë se ata, kur do që ta ngarkonin veten me gjunahe, të vinin te ti për t'i kërkuar falje Allahut dhe i dërguari t'i lutej Allahut për shfajsimin e tyre, do t'a vrenin se Allahu me të vërtet është pranues i pendimit dhe mëshirë plot. Jo, për Zotin tënd, ata nuk do t'jen besimtar të vërtet, derisa të të marrin ty për gjyqtar për kundërshtit mes tyre, e pastaj të mos ndjejnë kur farë dyshimin ndaj gjykimit tënd dhe të binden ty plotësisht. Sikur ne ti urdhëronim ata, vritni veten, ose lini shtëpi tuaja, pak prej tyre do ta bënin këtë. E sikur të vepronin ata siç këshilloheshin, kjo për ata do të ishte më mirë dhe do të ishin më të fortë në besim. Atëherë, ne, pa dyshim, do t'u jepnim shpërblim të madh nga ana jonë, dhe me siguri do t'i udhëzonim në rrugë të drejtë. Kushdo që i bindet Allahut dhe të dërguarit, do të jetë me ata të cilve Allahu u ka dhënë shumë dhunti, me profetët, me të sinqertët, me dëshmorët dhe me të drejtët. E sa shok të mrekullueshëm janë këta. Kjo dhunti është nga Allahu, e mjafton që Allahu e di çdo gjë. O besimtar, bëhuni sy qel kundër armikut, e luftojeni atë, qoftë grupe-grupe, ose të gjithë së bashku. Në të vërtet, disa prej jush ngurrojnë për të shkuar në luft. Nëse ju ndodh ndonjë fatkeqësi, ndonjëri thot: vet Allahu më ka shpërblyer mua për të mos u gjendur i pranishëm me ta. E nëse ju arrin ndonjë e mirë nga Allahu, ai atëherë me siguri thot: a thua se nuk kam i disti dhe jush dashamirësi? Ah, si kur të kisha qenë me ata e të arrija sukses të madh. Le të luftojnë në rrugën e Allahut ata që nuk e kursejnë jetën e kësaj bote për jetën e ardhshme. Ati që lufton në rrugën e Allahut e vritet ose fiton, ne me siguri do t'i japim shpërblim të madh. Çkeni ju që nuk luftoni në udhë të Allahut dhe për shpëtimin e të shtypurve? Për meshkujt e pafuqishëm, gratë dhe fëmijët, të cilët thrasin: o Zoti ynë, nxirrna nga ky qytet banorët e të cilit janë keqbërës. Na cakto një mbrojtës dhe na dërgo nga ana jote dikë që të na ndihmojë. Ata që besojnë luftojnë në rrugën e Allahut, kurse ata që nuk besojnë luftojnë në rrugën e djallit. Luftoni kundër i thtarëve të djallit, sepse vërtet dinakëria e djallit është e dobët. A nuk i ke parë, o Muhammed,
ata që janë porositur. Tërhiqni duart tuaja nga lufta. Falni namazin dhe jepni zekatin. Por kur pas kësaj u urdhëruan që të luftojnë, një grup prej tyre u friksua nga njerëzit, ashtu si i friksohen Allahut, madje edhe më tepër, dhe thirrën: O Zoti ynë, pse na caktove të luftojmë? Ah, sikur të na kishe kursyer lufta dhe për një kohë të shkurtër. Thuaju: Kënaqësitë e kësaj jete janë të vogla. Jeta tjetër është më e mirë për ata që e kanë frikë Allahun e s'bëjnë gjunahe. Juve nuk do t'ju bëhet asnjë fije pa drejtësi. Kudo që të gjendeni, do t'ju arrijë vdekja, madje qofshi edhe në kështjellat më të forta. Sa herë që u vjen ndonjë e mirë, ata thonë: Kjo është nga ana e Allahut. Por nëse i godet ndonjë e ligë, ata thonë: Kjo është prej teje, o Muhammed. Thuaju: Të gjitha janë prej Allahut. Ç'është kështu me këtë popull që nuk kupton asgjë? Çdo e mirë që të gjen ty, o njeri, prej Allahut është, kurse e keqja që të godet është prej vetes sate. Ne të kemi sjell ty, o Muhammed, si të dërguar për të gjithë njerëzimin. Allahu mjafton për dëshmitar. Kush i bindet të dërguarit, i është bindur Allahut. Sa për ata që kthejnë kokën më njanë, ne nuk të kemi dërguar që të jesh rojtari tyre. Dhe ata thonë: Të jemi bindur. Por kur largohen prej teje një grup nga ata, natën shtjellojnë diçka tjetër nga ato që u the ti. Por Allahu i shënon shtjellimet e tyre. Prandaj, largohu prej tyre dhe mbështetu tek Allahu, se Allahu të mjafton ty për mbrojtës. A nuk përsiatin ata për Kur'anin? Sikur ai të mos ishte prej Allahut, do të gjeni në të shumë kundërthënje. Kur atyre u vjen ndonjë lajm i rëndësishëm që ka të bëjë me sigurinë ose frikën, ata e përhapin pa e vërtetuar mirë, por në qoftë se këtë lajmë do t'ja përcillnin për shqyrtim të dërguarit dhe paris, hulumtuesit do t'a mernin vesh prej tyre se qfar lajmi duhet përhapur e qfar jo. Si kur të mos ishte mirësia e Allahut dhe mëshira e ti, ju të gjithë do të ndiqnit djalin përveç një numri të vogël. Prandaj, lufto në rrugën e Allahut. Ti je përgjegjës vetëm për veten tënde. Nxiti edhe besimtarët, se mbase Allahu e pengon fuqinë e jo besimtarve. Allahu është më i fuqishmi dhe më i ashpri në dënime. Kush ndërmjetëson për një çështje të mirë, do të ketë pjesë në shpërblimin e saj. Kurse kush ndërmjetëson për një çështje të keqe, do të ketë pjesë në ndëshkimin e saj. Allahu është i gjithpushtetshëm. Kur ju përshëndet dikush me respekt, ktheheni me një përshëndetje më të mirë ose në të njëjtën mënyrë. Pa dyshim, Allahu llogarit çdo gjë. Allahu, nuk ka zot tjetër të vërtet përveç ati. A i do t'ju mbledh në ditën e kiametit, për të cilën nuk ka dyshim as pak. E kush është në fjalë më i vërtet se Allahu? Përse jeni ndarë në dy grupe për çështjen e hipokritëve, kur Allahu i ka flakur ata në mos besim për shkak të veprave të tyre? A mos vallë dëshironi t'i ktheni në rrugë të drejtë ata që Allahu i ka lënë në humbje? Për atë që Allahu e lënë në humbje, ti nuk mund të gjesh rrugë të drejtë.
Ata dëshirojnë që edhe ju të mos besoni, ashtu siç nuk besojnë vet dhe të bëheni të njëjtë me ata. Kurse si, mos u bëni shok me ata, derisa të mërgojnë për hir të Allahut. Nëse ata shmangen, ndiqini e i vrisni kudo që t'i gjeni, dhe mos zgjidhni nga ata as miq, as mbështetës, përveç atyre që janë strehuar te një popull me të cilin ju keni marrveshje, ose atyre që kanë ardhur te ju, e u vjen rënd që të luftojnë kundër jush, ose të luftojnë kundër popullit të vet. Sikur të kishte dashur Allahu, do t'u kishte dhënë pushtet mbi ju dhe ata do të luftonin kundër jush. Në qoftë se ata tërhiqen prej jush, nuk hyjnë në luftë kundër jush dhe ju ofrojnë paqe, atëhere për ju Allahu nuk lë shteg që të luftoni kundër tyre. Ju do të hasni në njerëz të tjerë, të cilët dëshirojnë të sigurohen nga ju dhe nga kombi i vet. Sa herë që thirren në idhujtari, me njëherë bien në të. Nëse nuk shmangen prej jush, nëse nuk ju ofrojnë paqe, dhe nëse nuk heqin dorë nga luftimi kundër jush, atëhere i kapni e i vrisni kudo që t'i gjeni. Kundër tyre ju kemi dhënë të drejtë të qartë. Nuk bën që besimtari të vras besimtarin, përveç se gabimisht. Kush vret një besimtar gabimisht, duhet të liroj një besimtar të robëruar dhe t'u paguaj gjakun trashëgimtarve të të vrarit, për pos rastit kur familia e të vrarit ia fal gjakun. Nëse i vrari është nga një popull që e keni armik, e njëkohësisht është besimtar, duhet të lirohet një besimtar i robëruar. Nëse i vrari është nga një popull me të cilin ju keni lidhur marrveshje, i duhet paguar gjaku familjes së tij, duke liruar edhe një besimtar të robëruar. Ai që s'mund të gjejë rob, duhet të agjërojë 2 muaj rresht. Kjo është bërë në shenjë pendimi para Allahut, se Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Kushdo që vret një besimtar me qëllim, ndëshkimi i tij është xhehenemi, në të cilin do të qëndrojë përgjithmonë. Allahu është zemëruar me atë, e ka mallkuar dhe i ka përgatitur një dënim të madh. O besimtar, kur të shkoni në luftë, në rrugë të Allahut, shqyrtoni gjithçka me kujdes. Mos i thoni atij që ju përshëndet me selam, nuk je besimtar, me qëllim që të fitoni kënaqësi të kësaj jete, ndërkohë që tek Allahu ka fitime të shumta. Të tillë keni qenë edhe ju më parë, e Allahu ju dha mirësi. Prandaj, gjithmonë sqarojini mirë të gjitha punët, se Allahu është njohës i veprave tuaja. Nuk janë të njëjtë ata besimtarë që rrinë në shtëpitë e tyre përveç të paaftëve, me ata që luftojnë në rrugën e Allahut me pasurinë dhe jetën e tyre. Allahu i ngre një shkallë më lartë ata që kanë luftuar me pasurinë dhe jetën e tyre kundrejt atyre që kanë ndenjur në shtëpitë e veta. Ai u ka premtuar të gjithëve mirësi, por i ka dalluar ata që luftojnë mbi ata që nuk luftojnë me shpërblim të madh, me shkallë të veçanta, me falje dhe mëshirë. Allahu është falës dhe mëshirë plot. Kur engjëjt u amarin shpirtrat atyre që e kanë ngarkuar veten me faje, u thonë: ku ishit? Ata përgjigjen: ishim të pafuqishëm në tokë. Engjëjt do t'u thonë: a nuk qe toka e Allahut e gjërë që të mërgonit në të? Këta janë ata njerëz, vendbanimi i të cilve është xhehenemi.
e sa vendi keq i fte pa vërtet shtyje fajna. Kush mërgon për çështjen e Allahut, ai gjen shumë vend banime dhe begati në tokë. Kush lë shtëpinë vet duke u shpërngulur për tek Allahu dhe i dërguari i tij, dhe ndodh që t'i vi vdekja, Allahu me siguri do t'a shpërblej, se Allahu është falës dhe mëshirë plot. Kur të udhëtoni, nuk është gjuna që t'a shkurtoni namazin, nëse druheni që jo besimtarët do t'ju bëjnë ndonjë dëm. Me të vërtet, jo besimtarët janë armiqtë tuaj të hapur. Kur të jesh ti, o Muhammed, në mes të besimtarve dhe të prish faljen e namazit në luft, atëherë njëri grup prej tyre let falet me ty dhe let i mbajnë pranë edhe armët e veta. Pastaj këta let rrinë pas jush dhe let vijë grupi tjetër i cili nuk është falur dhe let falet me ty. Let jenë sy qelë dhe t'i mbajnë armët e veta. Jo besimtarët dëshirojnë që të jeni të pakujdesshëm ndaj armëve dhe pajimeve tuaja, që t'ju sulmojnë me tër fuqin. Nuk ka gjuna për ju nëse hasni në ndonjë shqetësim prej shiut ose sëmundjes e i lini armët, por edhe atëherë bëhuni sy qelë. Allahu me të vërtet ka përgatitur dënim poshtërues për jo besimtarët. Pasi të kryeni namazin, përmendeni Allahun duke qëndruar në këmbë, ulur dhe të shtrirë. Kur të jeni jashtë rrezikut, atëherë faleni namazin të plot, sepse namazi është detyrë për besimtarët në kohë të caktuar. Mos u tregoni të dobët në ndjekjen e jo besimtarve. Nëse ndjeni dhembje prej luftës, edhe ata ndjenë dhimbje ashtu si edhe ju. Mirë po, ju shpresoni prej Allahut atë që ata nuk e shpresojnë. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Vërtet, ne, o Muhammed, ta kemi zbritur Kur'anin me të drejtën, në mënyrë që ti të gjykosh ndërmjet njerëzve si pas asaj që të ka shpalur Allahu, dhe mos u bëj mbrojtës i tradhëtarve. Kërkon ndjes prej Allahut, se Allahu është falës e mëshirë plot. Dhe mos i mbro ata që mashtrojnë vetveten, se Allahu nuk i do tradhëtarët dhe gjunaqarët. Ata fshihen nga njerëzit, por nuk fshihen dot nga Allahu. Ai është pranë tyre, edhe natën, kur trillojnë gjëra me të cilat ai nuk është i kënaqur, se Allahu përfshin me dijen e tij gjithçka që ata bëjnë. Ja, ju i mbrojtet ata në këtë botë, por kush do t'i mbrojtë tek Allahu në ditën e kiametit, ose kush do të bëhet përfaqësuesi tyre? Kush punon vepër të keqe, ose e ngarkon veten me gjunahe, pastaj kërkon falje prej Allahut, do të gjej se Allahu është falës e mëshirë plot. Kush bën gjunah, ai ja ka bërë shpirtit të vet. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. Kush bën ndonjë gjuna ose të keqe, pastaj ja vesh atë një të pafajshmi, atëherë ai e ka ngarkuar veten me fajin e shpifjes dhe me një gjuna të qartë, sikur të mos e kishe mirësinë e Allahut dhe mëshirën e tij. Një grup i atyre do të përpiqej që të nxirrte nga udha i drejtë. Ata me këtë e humbin vetëm vetveten, kurse ty nuk të bëjnë kurfar dëmi. Allahu të shpalli ty librin, Kur'anin dhe urtësinë e plot, si dhe të mësoj atë që nuk e ke ditur. Dhuntia e Allahut për ty
është shumë e madhe. Ska kur farë të mire në shumë prej bisedave të tyre të fshehta, përveç rastit kur ndokush kërkon që të jepet sadaka ose të kryhet një vepër e mirë apo paqësim ndërmjet njerëzve. Ati që e bën këtë për të fituar kënaqësinë e Allahut, ne do t'i japim një shpërblim të madh. Kdo që e kundërshton të dërguarin, pasi i është dhënë udhëzimi dhe ndjek rrugë tjetër nga ajo e besimtarve, ne e lëm të ecë andej nga është nisur dhe do t'a përcëllojmë në zjarrin e xhehenemit. E sa vend banimi keq që është ai. Vërtet, Allahu nuk fal që të adhurohet dikush apo diçka tjetër veç atij. Por gjunahet e tjera më të vogla ia fal kujt doj. Kushdo që i bën shok Allahut në adhurim, ai me të vërtet ka humbur dhe është larguar shumë prej udhës së drejtë. Ata nuk adhurojnë tjetër veç se idhuj femëror dhe nuk thrasin tjetër përveç djallit kryengritës, të cilin e ka mallkuar Allahu, sepse djalli ka thënë: unë do e mos do të marrë një pjesë të caktuar të robërve të tu. Do e mos do t'i shpije ata në rrugë të shtrembër, do t'i josh me shpresa të kota dhe me siguri do t'i urdhëroj që t'u presin veshët bagëtive, e pastaj do t'i urdhëroj që të ndryshojnë krijesën e Allahut. Kush merr djalin për mbrojtës në vend të Allahut, ai ka pësuar humbje të qartë. Ai, djali, u premton atyre dhe i josh me shpresa, por ato që premton djali janë vetëm mashtrime. Për ata, vendbanim është xhehenemi dhe nuk mund të gjejnë shpëtim prej tij. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ne do t'i shpijem në kopshtet të xhenetit, nëpër të cilat rrjedhin lumenjë. Aty do të qëndrojnë vazhdimisht e përgjithmonë. Ky është premtimi i vërtet i Allahut. E kush është më i vërtet se Allahu në fjalë? Shpëtimi në jetën tjetër nuk do të jetë as sipas dëshirës suaj, o musliman, as sipas dëshirës së ithtarëve të librit. Por kushdo që bën një të keqe, do të ndëshkohet për atë dhe nuk do të gjejë as mbrojtës, as mbështetës tjetër në vend të Allahut. Dhe kushdo që bën vepra të mira, qoftë ai mashkull ose femër, duke qenë besimtar, do të hyjë në xhenet dhe nuk do t'i bëhet asnjë padrejtësi. Kush është besimtar më i mirë se ai që i dorëzohet sinqerisht Allahut, duke qenë bamirës dhe zbatues i fesë së pastër të Ibrahimit, të cilin Allahu e ka marrë për mik të ngushtë? Allahut i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe gjithçka që gjendet në tokë, dhe Allahu i përfshin të gjitha në dijen e tij. Ata kërkojnë prej teje, o Muhammed, që ti sqarosh lidhur me çështjet e grave. Thuaj ju: për çështjet e tyre ju sqarojnë Allahu dhe libri që ju lexohet. Si për femrat jetime, të cilave nuk u jepni dhuratën e caktuar për ato, dhe pse dëshironi të martoheni me to, ashtu edhe për fëmijët e mitur. Allahu ju udhëzon që të silleni drejt me jetimët. Allahu është në dijeni të çdo të mire që bëni. Nëse gruaja druan nga burri i saj se do të sillet keq ose nuk do ta përfill, atëherë nuk ka gjunah për ata. Nëse pajtohen ndërmjet tyre, pajtimi është më i mirë. Njerëzit janë të prirur nga kopracia, por në qoftë se ju silleni mirë dhe ruheni prej të këqijave, Allahu e di mirë çfarë veproni. Ju
nuk do të mund të sillni drejt midis grave tuaja, edhe sikur të dëshironi. Andaj, mos anoni krejtësisht vetëm nga njëra, duke e lënë tjetrën si të varur. Nëse ju i përmirësoni marrëdhëniet dhe ruheni nga padrejtësia, ta dini se Allahu është vërtet falës dhe mëshirë plot. E nëse ata ndahen, Allahu me begatinë e tij, çdo njerin prej tyre e bën të pavarur, se Allahu është dorë gjerë dhe i urtë. E Allahut është gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Ne i kemi porositur ata që u është shpallur libri para jush dhe juve. Friksojuni Allahut. Nëse mohoni, dijeni se Allahut i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Allahu është i vetmjaftueshëm dhe i denjë për çdo lavdërim. Allahut i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Allahu është mbrojtësi juaj i mjaftueshëm. Nëse do, ai ju dëbon ju, or njerëz dhe sjell të tjerë. Allahu ka fuqi ta bëj këtë. Kush dëshiron shpërblimin e kësaj bote, le ta di se tek Allahu janë shpërblimi i kësaj dhe i botës tjetër. Allahu dëgjon dhe vështron çdo gjë. O besimtar, bëhuni zbatues të palëkundur të drejtësisë, duke dëshmuar në emër të Allahut, qoftë edhe kundër jush ose kundër prindërve dhe të afërmve tuaj. Qoftë i pasur ose i varfër ai për të cilin dëshmoni, Allahu është për ata vlerësuesi më i drejtë. Dhe mos shkoni pas epsheve tuaja e të shtrembëroni drejtësinë. Nëse ju ngatroni dëshmin ose i shmangeni asaj, vërtet që Allahu e di se çfarë bëni ju. O besimtar, besoni Allahun, të dërguarin e ti, librin që ja ka zbritur të dërguarit e ti, dhe librin që e ka zbritur më parë. Kush do që mohon Allahun, engjëjt e ti, librat e ti, të dërguarit e ti, dhe ditën e kiametit, ai me të vërtet ka humbur larg prej udhës drejtë. Ata që në fillim besojnë dhe pastaj e mohojnë besimin, më pas sërish besojnë dhe sërish e mohojnë besimin dhe thellohen në mosbesim, Allahu me të vërtet nuk do t'i falë dhe nuk do t'i shpjerë në rrugë të drejtë. Paralajmëroj hipokritët, o Muhammed, për dënimin e mjerueshëm që i pret. Ata që miqësohen me mohuesit e jo me besimtarët, vallë tek ata kërkojnë fuqi, kur në të vërtet e gjithë fuqia i përket vetëm Allahut. Ai ju a ka shpallur në libër. Kur të dëgjoni se mohohen fjalët e Allahut dhe bëhet tallje me to, atëherë mos rrini me ata njerëz që veprojnë kështu, derisa të ndrojnë bisedë, përndryshe do të ishit si ata. Allahu do t'i tubojë në xhehenem të gjithë hipokritët dhe mohuesit. Ata përgjojnë se çfarë do të bëhet me ju. Kështu, nëse ju vjen fitoria nga Allahu, ata thonë: a nuk ishim vallë ne me ju? E nëse mohuesit arrin fitore, hipokritët u thonë: a thua nuk ju ndihmuam deri në fitore dhe ju mbrojtëm prej besimtarve të vërtet? Allahu do të gjykoj ndërmjet jush në ditën e kiametit. Allahu nuk do t'ju jap kur rast mohuesve që t'i shkatrojnë besimtarët. Në të vërtet, hipokritët përpiqen të mashtrojnë Allahun, por është ai që i mashtron ata. Kur ata ngrihen për namaz, ngrihen me përtes, vetëm sa për të dukur para botës, dhe Allahun e përmendin fare pak. Luhaten në mëdyshje, nuk janë as me këta, as me ata.
këdo që Allahu shpije në humbje. Ti, o Muhammed, nuk do të mundesh t'ja gjesh rrugën. O besimtar, mos i zgjidhni mohuesit për miq në vend të besimtarve. A mos valdoni t'i jepni Allahut dëshmi të qartë kundër vetvetes? Pa dyshim që hipokritët do t'jenë në thellësinë më të madhe të xhehenemit dhe ti, kurse si nuk do t'u gjesh atyre ndihmës. Por, ata që pendohen, përmirësohen, mbështeten fort tek Allahu dhe që besimin e tyre e kanë sinqerisht, vetëm për Allahun, do të jenë me besimtarët e vërtet. Allahu do t'u japë shpërblim të madh besimtarve. Përse t'ju ndëshkoj Allahu nëse ju e falenderoni dhe e besoni? Allahu është mirë njohës dhe i gjithë dijshëm. Allahu nuk do që të thuhen hapur fjalë të këqija, përveç se nga të dëmtuarit. Allahu dëgjon dhe di gjithçka. Në qoftë se ju bëni ndonjë vepër të mirë haptazi, ose fshehurazi, ose falni ndonjë vepër të keqe, Allahu është falës i madh dhe i plotfuqishëm. Vërtet, ata që mohojnë Allahun dhe të dërguarit e ti, dhe dëshirojnë të ndajnë Allahun nga të dërguarit e ti, duke thënë, ne disa i besojmë, e disa nuk i besojmë, dhe duke dashur që kështu të zgjedhin një rrugë të ndërmjetme, pikërisht, ata janë mohuesit e vërtet. Ne kemi përgatitur dënim poshtrues për mohuesit. Ndërsa atyre që besojnë Allahun dhe të dërguarit e ti dhe nuk bëjnë dallim mes asnjërit prej tyre, ai do t'u jap shpërblimin e premtuar, se Allahu është falës dhe mëshirë plot. Istarët e librit kërkojnë prej teje, o Muhammed, që t'u zbresësh një libër prej qiellit. Në fakt, ata i kërkuan Musait diçka edhe më të madhe, duke i thënë, na e trego Allahun haptazi. Atëherë, i shkatëroi rufeja për shkak të poshtërsisë që bën. Pastaj zgjodhën viçin për adhurim, pas shenjave të qarta që ju patën ardhur. Ne u afalëm atë dhe i dha Musait pushtet të dukshëm. Ne ngritëm mbi ata malin tur, si pas beslidhjes me ta. Pastaj u tham, hyni në port duke u përullur, dhe mos e shkelni sabatin. Dhe morëm nga ata një bes të fort. Ne i mallkuam ata për shkak të shkeljes së beslidhjes nga ana e tyre, për shkak të mohimit që i bën shpalljeve të Allahut, për shkak të vrasjes së profetëve pa kur farë të drejte, dhe për thënien e tyre, zemrat tona janë të mbyllura në këllëf. Prandaj si kuptojmë fjalët e profetëve? Nuk është kështu. Por Allahu u a ka vulosur ato për shkak të mohimit të tyre. Prandaj, pak prej tyre besojnë. I mallkuam ata për shkak të mos besimit të tyre ndaj Isait alayhis salam, për shkak të shpifjeve të mëdha që thanë kundër Merjemes, dhe për fjalet e tyre, ne e vra Mesihun, Isain, të birin e Merjemes, të dërguarin e Allahut. Por ata, as e vran, as e kryqëzuan, por ashtu u është dukur. Ata që nuk u pajtuan për çështjen e tij, me siguri që gjenden në dyshim për të. Ata nuk kanë ditur kur gjë për të, por vetëm kanë hamendësuar. Ata, në të vërtet, nuk e kanë vrarë, por Allahu e kanë ngritur pranë vetes. Allahu është i plotfuqishëm dhe i gjithdijshëm. Të gjithë ithtarët e librit do t'i besojnë Isait para se ai të vdesë, dhe në ditën e kiametit ai do të jetë dëshmitar kundër tyre. Ne
u andaluam atyre disa ushqime të mira, të cilat ishin të lejuara për ta, për shkak të prapësive që bën, për shkak se ata pengonin shumë njerëz nga udha e Allahut, për shkak se merrnin kamat, megjithse kjo ishte e ndaluar për ta, dhe për shkak se përvetësonin pa drejtësisht pasurinë e njerëzve. Jo besimtarëve midis tyre, ne u kemi përgatitur një dënim të dhëmshëm. Mirë po të thelluarit në dituri prej tyre hebrejnjve, dhe besimtarët besojnë në atë që të është shpallur ty, o Muhammed, dhe në atë që është shpallur para teje, posaçërisht atyre që falin namazin, atyre që ndajnë zekatin, dhe atyre që besojnë në Allahun dhe në ditën e kiametit, me siguri do t'u japim shpërblim të madh. Ne të frymëzuam ty, o Muhammed, me shpallje, ashtu siç frymëzuam me shpallje Nuhun dhe profetët pas ti, siç frymëzuam me shpallje edhe Ibrahimin, Ismailin, Ishakun, Jakubin dhe bijtë e tij, Isain, Ejupin, Junusin, Harunin, Sulejmanin dhe Dautin, të cilit i dham Zeburin. Për disa të dërguar të kemi treguar më parë, dhe për disa të tjerë nuk të kemi treguar ty, sa i takon Musait, Allahu i ka folur atij drejt për drejt. Këta janë të dërguar që kanë sjell lajme të mira e kanë paralajmëruar, në mënyrë që njerëzit të mos kenë ndonjë justifikim ndaj Allahut pas ardhjes së të dërguarve, se Allahu është i plotfuqishëm dhe i gjithdijshëm. Por Allahu dëshmon për atë që të ka shpallur ty, o Muhammed, se ai ta ka shpallur atë me dijenin e tij. Po ashtu edhe engjëjt dëshmojnë për këtë. Allahu është i mjaftueshëm si dëshmitar. Me të vërtet, ata që kanë mohuar dhe kanë larguar njerëzit nga rruga e Allahut, ata kanë humbur larg prej udhës së drejtë. Ata që nuk besojnë dhe bëjnë pa drejtësi, Allahu nuk i fal. As nuk do t'i udhëzoj në kurfar rrugë, përveç se drejt rrugës së xhehenemit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Dhe kjo për Allahun është e lehtë. O njerëz, i dërguari ju ka sjell të vërtetën nga Zoti juaj. Prandaj, besoni, se për ju është më mirë. E në qoftë se nuk besoni, ta dini se Allahu t'i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urtë. O i thtarët e librit, mos e kaloni kufirin në besimin tuaj, dhe për Allahun thoni vetëm të vërtetën. Mesihu, Isai, i biri i Merjemes, është vetëm i dërguar i Allahut dhe fjala e tij, të cilën ja ka dërguar Merjemes si edhe shpirt i krijuar nga ai. Pra, besojini Allahut dhe të dërguarve të tij, dhe mos thoni tre zota. Hiqni dorë se është më mirë për ju. Allahu është vetëm një Zot, qoftë lavdëruar ai. Ai është të tepër i lartësuar për të pasur fëmijë. E tij është gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Allahu mjafton për rregullimin e gjithësisë. Mesihu nuk do ta përbuste kurrë që të ishte robi Allahut, as edhe engjëjt më të afërm. Ata që e shpërfillin dhe e nënshmojnë me arrogancë adhurimin ndaj tij, Allahu do t'i sjell të gjithë para vetes. Sa për ata që besojnë dhe punojnë vepra të mira, ai do t'u aplotësoj shpërblimin dhe do t'u ashtoj atë nga mirësitë e tij. Por ata që shpërfillin dhe mburren, do të dënohen me ndëshkim pikëllues. Ata nuk do të gjejnë për vete as mbrojtës dhe as ndihmës tjetër në vend të Allahut. O njerëz, me të vërtet, juve ju ka ardhur një provë bindëse, Muhamedi alayhis salam, nga Zoti juaj, dhe ju është zbritur
një dritë e dukshme, Kurani. Kështu, ata që besojnë Allahun dhe mbështeten fort tek ai, ta dinë se ai do t'i fus në mëshirën dhe mirësinë e vet, dhe do t'i udhëzoj drejt vetes përmes rrugës së drejt. Ata kërkojnë nga ti Muhammed gjykim për dikë që vdes pa pasur trashëgimtar. Thuaju, Allahu ju udhëzon juve për një njeri të tillë. Nëse një burr vdes pa pasur fëmijë dhe prindër, ndërkohë që ka një motër, atëherë asaj takon gjysma e trashëgimisë. Në qoftë se një grua vdes pa pasur fëmijë dhe prindër, atëherë vëllai i saj është i vetmi që do ta trashëgojë. Në qoftë se një burr pa fëmijë dhe prindër ka dy motra, atëherë ato do të trashëgojnë 2/3 të pasurisë. Por, nëse ai ka edhe vëllezër edhe motra, atëherë mashkullit i takon trashëgim sa pjesa e dy femrave. Kështu, Allahu ju sqaron juve në mënyrë që të mos humbisni. Allahu është i dijshëm për çdo gjë.